Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Natyra juaj fëminore do dalë në sipërfaqe dhe do jeni në humor të mirë. Ju do merrni para që ndihmojnë në përmirësimin e pozicionit tuaj aktual financiar. Një afër mund të kërkojë kohën dhe vëmendjen tuaj, por gjithashtu do ju mbështesë dhe do jeti kujdesshëm. Demi. Mos e humbni kohën duke ndier keqardhje për veten, por përpiquni të mësoni nga eksperiencat. Historia juaj dashurisë mund të marrë një kthesë re sot, pasi partneri apo partnerja juaj mund të diskutojë mundësinë e martesës me ju. Luani. Aktivitetet në natyrë do ju ndikojnë mjaft mirë në fizikun tuaj. Sot mund të shpenzoni shumë për gjëra të vogla në shtëpi, të cilat mund t'ju stresojnë. Kjo është dita perfekte për të tërhequr vëmendjen e të tjerëve pa bërë shumë nga ana juaj. Binjakët. Punëti dhe pasioni do ju nxisin për gjëra më të mëdha. Kjo do të provojë të jetë një ditë financiarisht më e mirë se ditët e fundit. Një detyrim familjar mund të kërkojë vëmendjen tuaj të menjëhershme. Gaforia. Të qeni të nxituar në sjelljen tuaj mund të prish një marrëdhënie personale. Merrni parasysh pasojat e sjelljes para se të veproni me nxitim. Nëse është e mundur, shmanguni nga situata potencialisht të vështira. Disa persona të kësaj shenje ka gjasa të arrijnë përfitime monetare nga ana e nënës. Virgjëresha. Ka gjasa të përballeni me probleme në shtëpi dhe bëni kujdes për ato që thoni. Partneri juaj mund t'ju befasojë me diçka vërtet të bukur sot. Mund të vlerësoheni dhe mbështeteni nga kolegët për arritjet e fundit. Peshorja. Motivoni veten për të qenë më optimist. Mos u tregoni të ngurtë me familjen tuaj, pasi mund të prish paqen. Ka gjasa të shkoni në një udhtim mjaft të këndshëm sot, që do të rinovojë energjinë dhe pasionin tuaj. Akrepi. Mbani nën kontroll emocionet tuaja dhe çlirohuni nga çdo ndjenjë frike, pasi ka mundësi që kjo të ndikojë negativisht te ju dhe rezultatet tuaja. Ndihma juaj në kohë mund të shpëtojë dikë nga një fatkeqësi. Bashorti apo bashortja juaj mund t'ju kërkojë të harroni gabimet e së kaluarës mes jush dhe të ecni përpara. Shigjetari. Fëmijët mund ta bëjnë ditën shumë të vështirë për ju. Përdorni afeksionin si një mjet për t'i mbajtur ata nën kontroll dhe për të shmangur çdo stres. Partneri apo partnerja juaj do bëjë gjithçka për t'ju bërë të lumtur. Britjapi. Ndarja lumturisë me të tjerët do ju mbush me energji pozitive. Ndryshimi i papritur në situatën tuaj financiare mund të çojë në probleme të përkohshme. Miqtë do t'ju zbukurojnë ditën, pasi mund të planifikojnë diçka emocionuese për mbrëmjen. Ujori. Natyra juaj e gëzueshme do t'i bëjë të tjerët të ndihen mirë. Shmangni njerëzit që kanë zakon të kërkojnë para huaj. Ndarja e problemeve me anëtarët e familjes suaj do t'u lehtësojë barrën. Sidoqoftë, krenaria juaj ndonjëherë ju pengon të ndani shqetësimet. Peshqit. Do të ndiheni plot shpresë gjatë ditës së sotme. Bëni kujdes pasi dikush mund të përpiqet të njollosë imazhin tuaj. Mund të ndiheni nevojën për më shumë hapësirë për veten në lidhjen tuaj në çift. Horoskopi në Top Albania Radio.